Ish kryeministri Zoran Zaev u ka dhënë ultimatum partive politike parlamentare që të gjejnë gjuhën e përbashkët për datën e zgjedhjeve në Maqedoninë e Veriut ose në të kundërt, zgjedhjet do të mbahen brenda fatit ligjor të përcaktuar, respektivisht në fillim të muajit qershor. Partitë shqiptare megjithatë insistojnë për zgjedhje në muajin e verës kur kthehen emigrantët pasi përbën një numër të konsiderueshëm votuesish, ndërsa VMRO-DPMNE kërkon që zgjedhjet të mbahen në shtator. Do të kemi në këto momente një lidhje të drejtë për drejtë me korrespondenten ton në Maqedoninë e Veriut, Ferikan Iliazi. Ferikan, të përshëndes. Ende nuk është gjetur gjuha e përbashkët për datën e zgjedhjeve të parakoshme parlamentare në Maqedoninë e Veriut. Përse ky ultimatum nga ish kryeministri Zoran Zaev? Atëherë, Bruna, për shkak se tashmë dy takimet e liderëve politik në Maqedoninë e Veriut dështuan, pra nuk u gjet një gjuhë përbashkët lidhur me një datë të mundshme për zgjedhje, atëherë Zoran Zaev në fakt e citoi ligjin i cili dikton që pas përfundimit të gjendjes jashtëzakonshme e cila ishte shpallur para se të nisnin procedurat zgjedhore, domethënë duhet mbahen më një herë zgjedhjet të cilat ishin lënë pezull para pandemisë. Kjo do të thotë që sipas ligjit 20 ditë pasi të përfundojë gjendja jashtëzakonshme duhet kemi zgjedhje, dhe në këtë rast me që gjendja e fundit e jashtëzakonshme ishte shpallur të jetë vetëm 2 javë, atëri bie që diku në fillim të qershorit duhet t'i kemi zgjedhjet e parakoshme parlamentare. Por nuk dihet ende, mund të ketë edhe një takim tjetër mes liderëve politik dhe mund të ketë një datë të re, edhe pse ish kryeministri ka thënë që nëse liderët politik nuk zotohen, në fakt nuk arrin që gjenë gjutë përbashkët për një datë konkrete e lidhur me zgjedhjet, atëherë ligji do ta dikton në datën e zgjedhjeve dhe kështu do të jetë në fillim qershorit. Por mbetet qiet nëse gjatë kësaj jave do të ketë edhe ndonjë takim tjetër, tentativë tjetër për gjetur datë për zgjedhje, duke marrë parasysh se tashmë ka një ultimatum, si shtatë nga Zoran Zaev, se edhe nëse nuk merren vesh, nëse nuk japin një datë, partitë e tjera do vijojnë e zgjedhjet. Do të thonë me ose pa pëlqimin, edhe të VMRO-DPMNE se partive të tjera. Po, deri tani janë aktorët politikë ata të cilët po diskutojnë për datën e zgjedhjeve. A janë është përfshirë edhe shoqëria civile në këtë datë, pra në periudhën se kur do të mbahen zgjedhjet e parakoshme, a ka reagime, a ka kërkesa të tyre se kur do të ishte periudha më e volitshme? Thënë të drejtën, gjithë debati është rreth punonjësve shëndetësor dhe politikanëve, dhe më thënë punonjësit shëndetësor i apin vlerësime nëse ka kushte për mbajtjen e zgjedhjeve për shkak të pandemisë, ndërsa aktorët politikë, më thonë, kalkulojnë në bazë të hulumtimeve të tyre politike që i kanë, kujt i konvenon që të ketë zgjedhje më herët ose më vonë. Por pritet të shihet, do të thonë sigurisht që do të ketë ndikime edhe numri i personave të infektuar gjatë këtyre ditëve, që do të shfrytëzohet si argument nëse ka ose jo kushte për zgjedhje. Vetëm sot ishin regjistruar edhe 50 pacientë të tjerë të shëruar, që do të ka një trend pozitiv të personave të shëruar përsëri. Në Maqedoninë e Veriut ka edhe 20 të infektuar, por nuk është se i bën shumë ndonjë dallim numrit të personave të sëmur aktiv, të cilet janë vetëm 382 në këtë moment, një shifër relativisht e vogël nëse bëjmë krahasim me ditët kur pandemia kishte pikun ose ishte në nivele më të larta. Dhe në bazë të këtyre numrave ka gjasa, përveç që të ketë edhe datë konkrete për zgjedhje, të ketë edhe lehtësime të masave për lëvizje, lehtësime të bizneseve. Sot ka mbledhje edhe qeveria dhe prej mbledhjes qeverisë do duhet burojnë dhe informacione shtesë nëse do të propozohet lehtësim i bizneseve, kryesisht për baret dhe restoranet, për të cilët edhe ka më shumë interes që të hapen dhe që ishin bizneset e para që u mbyllën prej në fillim të pandemisë. Ferikan, falenderoj për raportimin e drejtë për drejtë nga Shkupi.